Pas rreshjeve intensive të ditëve të fundit, situata në qarkun e Gjirokastrës tashmë paraqitet e qetë. Sipas prefektit të qarkut Odise Kote, problematikat e shkaktuara si në akset rrugore apo ato me furnizimin me ujë të pishëm, energji elektrike e të tjerë, falë ndërhyrjes në kohë janë normalizuar. Niveli ujit në lumenjë të Drino e Vjos është brenda kuotave, ndërsa po punohet me intensitet për pastrimin e gurve të përrenjve në rrugët e brendshme të 7 bashkive të qarkut. Situata në rajon është e mirë në këtë moment që flasim. Kemi furnizim të plot me ujë të pishëm me energji elektrike të pandërprerë. Nuk kemi dëmtim të pronës publike dhe private në asnjë prej zonave të qarkut Gjirokastër. Kemi pasur disa problematika në disa rrugë, në disa akse nacionale dhe duhet të gjej rastin që të falenderoj disa nga faktorët më të rëndësishëm që bën të mundur është bllokimin e tyre në një kohë rekord, siç janë ARSH-ja, Drejtoria Rajonale, Drejtoria e Policisë Vendore, OSHE-ja, të cilët me grupet e gatshme, me të gjithë punonjësit e tyre, kanë bërë çështë e mundur që këto akse rrugore dhe furnizimi me energji elektrike i disa zonave ku kishin probleme të zgjidhet më njëherë. Kemi pas probleme në akset rrugore. Kërcyr Balaban, tek shkallë e zezë në Tepelen, në aksin rrugor të Skërfic, Fushbar dhe të Zhulatit, në aksin rrugor Kolonj, Golem, në aksin rrugor Su, Zagorie. Kemi pasur mungesat e energjisë elektrike, pra ndërprerjet e energjisë elektrike të cilat më pas janë riparuar nga brigadat e riparimit të defekte në disa prej zonave, si në Odrije, në Gjirokastër, në Zagorie, në bashkin Libohov, në Dropullin e Sipërm, në disa njësi administrative në Memalie, Luftinj dhe njësi administrative Memalie, në Frashër dhe Piskov, në përmet e Kshumerav, por me punën dhe gatishmërinë e tyre, brigadat e riparimit të defekteve të OSHE-s kanë rikthyer më një herë energjinë elektrike. Dua të pohoj se është bërë një dhe është kryer një punë shumë e mirë nga të 7 bashkit, sidomos gjatë periudhës së verës dhe të vjeshtës, duke pastruar gjithë sistemin e rjetit të kanaleve kulluese, gjë e cila tani po duket mjaft qartë në faktin që nuk kemi përmbytje, nuk kemi problematika të ujit të shtuar në disa prej zonave si në Aznak, apo në zonat të tjera të qarkut Gjirokastër. Shtabi i mbrojtjes civile të prefektit të qarkut është në teren në monitorim të situatës.